Data 1 Korrik. Jozueu, kapitulli 3. Jozueu ngrit herët në mëngjes. Ai dhe tërë bijtë e Izraelit u nisën pastaj nga shqitimi dhe arritën në Jordan. U ndalën aty para se ta kalojnë. Mbas 3 ditëve, oficerët kaluan nëpër tërë kampin dhe i dhanë popullit këtë urdhër duke i thënë: Kur të shihni arkën e beslidhjes të Zotit Perëndis tuaj, të mbajtur nga priftërinjtë Levit, do të nisinin nga vendi juaj dhe do ta ndiqni. Midis jush dhe arkës do të ketë një largësi prej rreth 2000 kubitësh. Mos ju afroni asaj me qëllim që të njihni rrugën nëpër të cilën duhet të shkoni, sepse deri tani nuk keni kaluar kurrë nëpër këtë rrugë. Dhe Jozueu i tha popullit: Shenjtërohuni, sepse nesër Zoti ka për të bërë mrekulli midis jush. Pastaj Jozueu foli priftërinjve duke u thënë: Merrni arkën e beslidhjes dhe kaloni përpara popullit. Kështu ata morën arkën e beslidhjes dhe ecën para popullit. Atëherë Zoti tha Jozueut: Sot do të filloj të bëj të madh në sytë të gjithë Izraelit, me qëllim që të kuptojnë se ashtu siç kam qenë me Mojsiun, kështu do të jem edhe me ty. Prandaj t'i jepu këtë urdhër priftërinjve që mbajnë arkën e beslidhjes duke u thënë: Kur të arrini në breg të Jordanit, do të ndaleni në Jordan. Jozueu tha atëherë bijve të Izraelit: Afrohuni dhe dëgjoni fjalët e Zotit Perëndis tuaj. Pastaj Jozueu tha: Nga kjo do të njihni që Zoti i gjallë është midis jush dhe që me siguri ka për të dëbuar para jush Kananejt, Hitejt, Hivejt, Perezejt, Girgasejt, Amorejt dhe Jebusejt. Ja arka e beslidhjes së Zotit të gjithë dheut po bëhet gati të kalojë para jush në lumin Jordan. Merrni pra 12 burra nga fiset e Izraelit, një për çdo fis. Dhe ka për të ndodhur që porsa tabanëve dhe këmbëve të priftërinjve që mbajnë arkën e Zotit, Zoti i gjithë tokës, do të takojnë në ujërat e Jordanit. Ujërat e Jordanit do të ndahen dhe ujërat që zbresin nga lart do të ndalen tokë. Kështu kur populli ngriti çadrat për të kaluar Jordanin, priftërinjtë që mbanin arkën e beslidhjes ecnin përpara popullit. Sapo ata që mbanin arkën arritën në Jordan dhe këmbët e priftërinjve që transportonin arkën u zhytën në ujërat e bregut të tij, Jordani është i mbushur plot deri në brigjet e tij gjatë tërë kohës së korrjes. Ujërat që zbrisnin nga sipër u ndalën dhe u ngritën tokë shumë më lart se Adami, qyteti që ndodhet pranë Cartanit. Kështu që ujërat që zbrisnin në drejtim të detit të Arabahut, detit të kripur, u ndanë tërësisht prej tyre dhe populli i kaloi përballë Jerikos. Priftërinjtë që mbanin arkën e beslidhjes së Zotit u ndalën në vend të thatë në mes të Jordanit, ndërsa tërë Izraeli po kalonte në të thatë, derisa tërë populli mbaroi se ka përcyer i Jordanin. Psalmi 126. Kur Zoti i bëri robërit e Sionit të kthehen, na u duk si ëndër. Atëherë goja jonë u mbush me qeshje dhe gjuha jonë me këngë gëzimi. Atëherë thuhej midis kombeve: Zoti ka bërë gjëra të mëdha për ta. Zoti ka bërë gjëra të mëdha për ne dhe jemi tërë gëzim. Bëj të rikthehen robërit tanë, Zot, ashtu si përrejnë në jug. Ata që mbjellin me lot, do të korrin me këngë gëzimi. Vërtet, ecën duke qarë ai që mban farën që do të mbillet, por ai do të kthehet me këngë gëzimi, duke sjell duajt e tij. Psalmi 127. Në qoftë se Zoti nuk ndërton shtëpinë, më kot lodhën ndërtuesit. Në qoftë se Zoti nuk ruan qytetin, më kot e ruajnë rojet. Është e kot që ju të çojeni herët dhe të shkoni vonë për të pushuar dhe për të ngrënë bukën e nxjerrë me punë të rëndë, sepse ai ju jep pushim atyre që do. Jabit janë një trashëgimi që vjen nga Zoti. Fryti i barkut është një shpërblim. Si shigjeta në duar të një trimi, kështu janë bitë e rinis. Luma i njeriu që ka kukurën e tij plot. Ata nuk do të ngatërohen kur të flasin me armiqtë e tyre te porta. Psalmi 128. Lum kushdo që ka frikë nga Zoti dhe që ecën në rrugët e tij. Atëherë ti do të hash me mundimin e duarve të tua, do të jesh i lumtur dhe do të gëzosh begatin. Gruaja jote do të jetë si një hardhi prodhimtare në intimitetin e shtëpisë sate. Bitet tu si drurulliri rreth tryezës sate. Ja kështu do të bekohet njeriu që ka frikë nga Zoti. Zoti të bekoft nga Sioni dhe ti pafsh begatinë e Jeruzalemit tërë ditët e jetës sate. Po, pafsh bitë e bijve të tu, paqja qoftë mbi Izraelin. Isaia, kapitulli 63. Kush është ai që vjen nga Edomi, nga Bocrahu, me rroba të ngjyrosura me bojë të kuqe flak?
Ky I veshur shkëlqyeshëm që ecën në madhështinë e forcës së tij, ja unë jam që flas me drejtësi dhe jam I fuqishëm për të shpëtuar. Pse veshja jote është e kuqe dhe rrobat e tua si ata që shtrydhin rrushin në gavigj. Gavigjin e shtypa vetëm dhe asnjë nga popujt nuk ishte me mua. I shtypa në zemërimin tim dhe I shkela në tërbimin tim. Gjaku I tyre spërkati rrobat e mia dhe njollosa tër veshjet e mia, sepse dita e hakmarrjes ishte në zemrën time dhe viti I shpengimit tim ka ardhur. Pash, por nuk ishte asnjëri që të më ndihmonte. Shtanga që askush nuk po më ndihmonte. Atëherë vetë krahu im më ka shpëtuar dhe tërbimi im më ka ndihmuar. I shkela me këmbë popujt në zemërimin tim, I deha në tërbimin tim dhe bëra që të derdhe gjaku I tyre mbi tokë. Unë do të kujtoj mirësitë e Zotit, lëvdimet e Zotit për gjithë shka që na ka dhënë, si dhe mirësinë e madhe që I ka siguruar shtëpisë së Izraelit, sipas dëmshurive të tij dhe sipas dashamirësisë së tij të madhe. Ai në fakt kishte thënë: ata me të vërtet janë populli im. Bij që nuk do të veprojnë në mënyrë të rreme, kështu ai u bë shpëtimtari I tyre. Në çdo hidhërim të tyre ai u hidhërua dhe ëngjëlli I pranisë së tij I shpëtoi. Me dashuri dhe dëmshurinë e tij I shpengoi, I lartoi dhe u solli tërë ditët e së kaluarës. Por ata u rebeluan dhe trishtuan frymën e tij të shenjtë. Prandaj ai u bë armiku I tyre dhe luftoi kundër tyre. Atëherë populli I tij kujtoi ditët e lashta të Mojsiut. Ku është ai që I nxori nga deti me bariun e kopesë së tij? Ku është ai që vinte në mes tyre frymën e tij të shenjtë, që I drejtonte nëpërmjet djathës së Mojsiut me krahun e tij të lavdishëm, që I nda ujërat para tyre për të bërë një emër të përjetshëm, që I çoi nëpër humnera si një kal në shkretë e tir që të mos pengoheshin? Ashtu si zbret begatia në lugin, fryma e Zotit I bëri të pushojnë. Kështu ti e udhëhoqe popullin tënd për të bërë një emër të lavdishëm. Shikon nga qielli dhe shikon nga banesa jote e shenjtë dhe e lavdishme. Ku është zelli yt dhe fuqia jote? Drithërimat e përbrendshme të tua dhe dëmshuritë e tua të thella ndaj meje, mos vall janë shtypur? Sepse ti je ati ynë. Megjithse Abrahami nuk na njihte dhe Izraeli nuk e di se ekzistojmë, ti o Zot je ati ynë, shpengimtari ynë. Emri yt vazhdon nga herë. O Zot, pse na bën që të endemi larg rrugëve të tua, dhe pse forcon zemrën tonë që të mos ketë frikë nga ti? Për hir të shërbëtorëve të tu, kthehu në fiset e trashëgimisë sate. Brenda një kohe të shkurtër, populli yt I shenjtë ka shtënë në dorë vendin. Armiqtë tanë kanë shkelur shenjtëroren tënde. Ne u bëm si ata mbi të cilët nuk ke qeverisur kurrë, mbi të cilët emri yt nuk ishte thirrur kurrë. Mateo, kapitulli 11. Dhe ndodhi që kur Jezusi përfundoi dhënien e porosive të tij 12 dishepujve të vet, u largua nga ai vend për të dhënë mësim dhe për të predikuar në qytetet e tyre. Por Gjoni, që kishte dëgjuar në burg të flitej për veprat e Krishtit, dërgoi 2 nga dishepujt e vet për t'i thënë: a je ti ai që duhet të vi, apo të presim një tjetër? Dhe Jezusi duke u përgjigjur u tha atyre: shkoni dhe I tregoni Gjonit ato që dëgjoni dhe shikoni. Të verbrit po shohin dhe të qalet po ecin. Lebrozët janë pastruar dhe të shurdhrit po dëgjojnë. Të vdekurit po ngjallen dhe ungjilli po u shpallet të varfërve. Dhe lum ai që nuk do të skandalizohet nga unë. Dhe kur ata po largoheshin, Jezusi nisi të thotë turmave për Gjonin: çfarë keni dalë të shikoni në shkretë të tjerë? Kallamin që e tundera? Po çfarë keni dalë të shikoni? Njeri të veshur me rroba të buta? Ja, ata që veshin rroba të buta janë në pallatet e mbretërve. Ose ç'dole të shikoni, një profet? Po ju them, ai është më shumë se një profet. Sepse ky është ai për të cilin është shkruar: ja, unë po dërgoj lajmëtarin tim para fytyrës sate. Ai do ta bëj gati rrugën tënde para teje. Në të vërtetë po ju them, ndër ata që janë lindur prej grave, nuk ka dalë kurrë një më I madh se Gjon Pagzori. Por më I vogli në mbretërinë e qiejve është më I madh se ai. Dhe qysh nga ditët e Gjon Pagzorit e deri tash, mbretëria e qiejve po pëson dhunë dhe të dhunshmit e rrëmbejnë. Sepse të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri te Gjoni. Dhe në datë që ta pranoni, ai është Elia që duhej të vijë. Kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj. Por me këtë krahasoj këtë brez. U ngjan fëmijëve që rrin ulur në sheshe dhe u thërrasin shokëve të tyre, duke thënë: I kemi rënë fyellit për ju dhe nuk kërcyet.
vajtuan për ju dhe nuk u brengosët. Sepse erdhi gjoni që as hante, as pinte dhe thonë, ka një demon. Erdhi biri i njeriut që ha dhe pi dhe thonë, ja një grygës dhe pianec, mikit ta gramblezëve dhe i mëkatarve, dhe urtësia është drejtësuar nga bitë vetë. Atëherë nisi ti shortoi ato qytete ku ishte kryer pjesa më e madhe e veprave të fuqishme të tij, sepse nuk ishin penduar, duke thënë: Mirë ti, Korazin, mirë ti, Betsaida, sepse nëse në Tiro dhe në Sidon do të ishin kryer veprat e fuqishme që u bën ndër ju, prej kohësh do të ishin penduar me thes dhe hi. Por po ju them se ditën e gjyqit për Tiron dhe Sidonin do të jetë më e lehtë se për ju. Dhe ti, o Kapernaum, që u ngritet deri në qiell, do të fundosësh deri në ferr, sepse nëse do të ishin kryer në Sodom veprat e fuqishme që janë kryer në ty, ajo do të qëndronte deri më sot. Por po ju them se ditën e gjyqit për vendin e Sodomës do të jetë më e lehtë se për ty. Në atë kohë Jezusi nisi të thotë: Të lavdëroj ty o Atë, Zoti i qiellit dhe i dheut, sepse u afshehe këto gjëra të urtit dhe të mençurit dhe u zbulove fëmijëve të vegjël. Po o Atë, sepse kështu që e pranuesh me para teje. Çdo gjë mu dha në dorë nga Ati im, dhe asnjëri nuk e njeh birin përveç Atit, dhe asnjëri nuk e njeh Atin përveç birit dhe atij të cilit biri don t'ia zbuloj. Ejani tek unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhjen time dhe mësoni nga unë, sepse jam zemërbut dhe i përulur nga zemra, dhe do të gjeni çlodhje për shpirtrat tuaj, sepse zgjedhja ime është e butë dhe barra ime është e lehtë.